Dashur miqë, selamu alaikum, ja ku takojmë edhe sot për mes këti emisioni në muajnë Ramazanit, pra dritarja e agjeruesit që do t'i mirëpresim edhe sot që do t'mund nga telefononi nëse keni ndo një pyetje për Hoxhën, ndërsa me ne sot është Hoxh Bajram Karabeg. Mirë se vjen Hoxh. Mirë se vjen. Atëre Hoxh, shkuan ditët e numruar atë Ramazanit, si kaluat ju? Vla bujarë të thënë drejten, gjdo vetë që po vijë Ramazani, po themi shumë shpejt iko, por po them kështu me plot sinceritet, sikur këtë vit që ka kalu Ramazani shpejt, mu për veti nuk më ka rastis me kalu një Ramazan më shpejt. Po më duket që edhe kjo ka të bëjmë edhe me përjetimet. Për shkak se njeriu kur po e përjeton një lloj kënaqësie, një lloj afërsie me Allahun Azza wa Xhel, me adhurime të ndryshme, kjo po ndikon që me të ikë shpejt kjo dhunti dhe kjo kohë e begat. Pra qastet e mira si kur ikin shpejt. Zakonisht rregull është ajo. Rregull është. Edhe në çështjet e jetës së kësaj bote, ato momentet e këndshme kemi dëshirë që të zgjasin, por janë të shkurta. E kur kemi të bëjmë me krijuesin, me lidhjen me krijuesin, përmes krahas agjerimit edhe me ibadete të tjera, atëherë ajo më vetëm se po shtohet ëmbëlsirë edhe një ëmbëlsirë edhe më shumë. E njeve vetëm se na kam betë që të shpresuj me shpresë të madhe të kalla zëvgjel që të na pranën adhurimet që kemi bërë, duke fillu nga agjerimi, namazet, atua dhe vullnetaret, pas të lezimi Kuranit, dua dhe kështu më radhë, dhe të shpresujmë që të arrim edhe Ramazana tjerë, në gjendje imanur edhe më mirë se sa që ishim në këtë muaj të bekuar. Po, gjithmonë duke u avancuar. Dhe Hoxh, thatë, na mbetet vetëm që të lutemi, që i bje, se lutja është pjesë e ibadeteve që mund ta vazhdojmë edhe tani në këtë pjesë të mbetur të Ramazanit. Pasi që pas namazit të ikindis, nuk mund të falim namaz. Po. Por e kemi lutjen në dispozicion. Padyshim që lutja është adhurimi vazhdueshëm që na shoqëron neve në çdo cep të jetës tonë, po në mënyrë të veçantë pas përfundimit të adhurimeve. Dhe mu për këtë, dietarët përmendin që prej vendeve në të cilat pranohet lutja është për shembull pas përfundimit të një vepre të mirë, pas përfundimit të një adhurimi, është një derë hapur që të pranohet lutja, sepse ti tashmë vetëm se e ke dëshmu nga dëshmërinë që ti nënshtrohesh Allahut Azza wa Xhel, e një farfor me Allahu Azza wa Xhel ta jep një shpërblim të përshpejtuar. Thotë, o Rob, jam e përfundove për hir timin kët, atëherë merreni lutje të pranuar. Po thëmë kështu në mënyrë figurative, që pas namazit është lutja e pranuar, si që përmenë djetarë, pas agjerimit është lutja e pranuar, dhe këtë ne e të gjithë dhe dim që në kohën i iftarit nuk është për qëllim 2-3 orë para, po është përshin momente që jemi duke e prit të përfundoj agjerimi jonë me përëndimin e dilit dhe të bëjmë iftar, në këto momente është koha e pranimit të lutjes së duas. Gjithashtu edhe në të gjitha adhurimet, pjesa fundit e saj është më e rëndësishmja dhe është ai momenti që ti e merr një shpërblim të shpejtuar, po them kushtimisht. A është kjo pse besimtari është në një nivel më të lartë të imanit, të gjendjes së tij të besimit? Padyshim që edhe kjo është një prej faktorëve, po edhe faktori tjetër është që ky tashmë vetëm se e dëshmoj gatishmërinë për të bërë vepër të mirë për Allahun Azza wa Xhel dhe erdhi fundi që tash e tutje Allahu Azza wa Xhel ja pranon këtij robi këtë vepër, shpresojmë që të jemi prej tyre dhe i jap një shpërblim, po them kushtimisht, që ti pranohet një lutje. Dhe për këtë shkak sot konkretisht sot në këtë çast edhe këtë moment në cilat gjendemi, është një mundësi e artë për të bërë lutje. Pse? Se deri më tash kanë kaluar 29 ditë e gjysmë. Edhe më shumë se gjysmë. Më shumë se gjysmë, do të thotë kanë ditë 30. Fundi i ditës së 30, domethënë disa orë, disa momente na ndajnë prej plotësimit të muajit të bekuar të Ramazanit me agjerim. Dhe tash është momenti kur ne realisht duhet që ta ndjejmë atë që ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se agjerusi ka dy gëzime. Gëzimi i parë është kur bën iftar, dhe gëzimi i dytë kur ta takon Allahun Azza wa Xhel, do të merr shpërblimin. Por kur bën iftar, ne e dim që është një gëzim momental që e përfundum. Ama kjo ka të bëjë me gëzimin
Po thëmë kushtimisht që ti e realizove agjerime dhe tash e kitë lejume me honga. Po besimtare nuk gëzohet që ju leju tash të haj dhe të pi, aja është një gëzim dhe thot shumë i mangët, po thëmë kushtimisht, po gëzimi i ti real është kur bën iftar se Allah më mundësoj të përsosi këtë adhurim, të plëcoj dhe një dit agjerimi, të plëcoj dhe një dit adhurimi ndaj Allah të zogjel. Kjo çdo dit kanë du. E sot, kjo ndjenjë është shumë më e madhe. Sepse me sot me përëndimin e dilit, sot e ke dëshmu që një muj ke qeni gatshëm në adhurim. Ke qeni gatshëm për me dëshmu dhe e ke dëshmu praktikisht se për hirë të Allah të zogjel ke stopu nga ato që kërku të stopu. Dhe do të këtë lutje më apo stafate? Mu për këtë dëshirova që ta përmendi se tash duhet që të fokusuhemi në lutje. Edhe është pjesa e fundit e ditës dhe është momentet dhe qastet e fundit të muajit të bekum të Ramazanit, atëre duhet që të fokusohemi në lutje, të bëjmë dua sa më shumë, që Allahu Azhuxhel të na i pranoj, por dhe për të gjitha të mirat që i dëshirojmë të kësaj dhe të botës tjetër. Lutja nuk ka kufizime, me përjashtim kur njëri të i kalën, ato që do të janë të paralizush, me thëmë kushtimisht, ndërsa të gjitha të mirat e dynjas, do të ahiretit, i kemi në dispozicion që të kërkojmë në këto momente. Pa, dhe vjen koha e iftarit, tashmë nuk është Ramazan. Çfarë duhet të bëj besimtari? A duhet të bëj një lloj kalkulimi se çfarë kam arritur gjatë këtij muaji? A duhet të falenderoj Zotin për arritjet sepse ishin mundësi të shumta gjatë këtij muaji, apo jo? Në momentin e perëndimit të dillit, ne vetëm se hym në muajin e radhës, që është muaji Shawal. Po. Dhe tash nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që pas përfundimit të adhurimit të Ramazanit, të miremi me madhërimin Allah të zhujel me tekbir. Sigurisht që është pas përfundimit të haxhit, apo në 10 ditët e dhulhijgjës, është e preferuar tekbiri që të mirem, të marëm tekbiran duke të në Allahu Ekber, Allahu Ekber, vetëm që ta tregojmë dhe ta dëshmojmë se ne jemi shumë të gëzuar që e adhurum Allah në zhujel në këtë sezon të shkëlqyeshme të adhurimit. Besimtarët kur e madhrojnë Allah Azhuxhel me tekbir, kjo aludon në gëzim. Besimtarët gëzohen kur marrin tekbir, sepse e madhrojnë atë që e dojnë më së shumti. Pjesë e madhrimit është edhe ajo që ti o Zot, që je më i madhëruari, më mundësove mu, me dobësitë e mia që ti dal ball këtij adhurimi, ti dal në fund këtij muaji të bekum të Ramazanit me agjerim, me namaz, me lexim, me dua dhe kështu me radhë. E kjo është një moment i gëzimit. Dhe mu për këtë shkak pas këtij adhurimi pasohet një fest. Pa. Që në këtë fest e kemi obligative, po them, të gëzohemi. Pse nuk lejohet çdo gjë që na pengon që ta gëzohemi, apo nuk lejohen shumë sene të cilat jashtë asaj kuhe lejohet që ndoshta na mbjell një falloj pikëllimin, ndërsa në momentet e bajramit, apo duhet që ta shprehim gjithçysh gëzimin, sepse pse të gëzohemi? Fe bidhalika falyafrahu. Dhe me këtë arritje le të gëzohen besimtarët. Çka është përshëndetje me këtë arritje? Me arritjen që e adhurojnë Allahun Azza wa Jall. Me arritjen që ja dolën ta dëshmojnë edhe një herë nga dëshmërinë e tyre për me sakrifikuar për hir të Allahut Azza wa Jall. Sakrifica në këtë muaj nuk ishte edhe shumë e lehtë dhe e thjeshtë. Kështë stopim nga ushqimi, abstenim nga ajo dhe kjo, plusoj, kështë disa ditë të nxehta, disa edhe kishin punë të rënda, ndoshta fizike. Të gjitha ato ishin një lloj sprove që besimtari ja doli ti të i kaloj ato vështirësi. Për të është me të vërtet gëzim. Për këtë shkak duhet që të gëzohemi dhe ta shprehim atë gëzim. Pra të formojmë gjithsesi ambient që ka atmosferë gëzimi. Padyshim është e kërkuar. Është e kërkuar, sa që ne e dim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ditën e Bajramit nuk i pengonte edhe të tubuhesh ngrohtë dikon dhe të bënin një lloj, më thojë apo them një aheng të vogël, në të cilën kishte edhe një lloj do të thotë rrahje defave dhe kështu, sepse është e kërkuar që të ketë një shprehje e gëzimit, manifestimi i gëzimit. Edhe tek meshkujt është gjithashtu, për këtë çka ka ardhur, si duke filluar nga veshja, përdorimi i parfumit, vizitat dhe kështu me radhë, të gjitha ato tregojnë që duhet në një farë forme ta shprehim se kemi arritur një sukses të madh. Kemi arritur një sukses. Suksesi real arrihet kur ne e marrim edhe një garancë pranimit të agjerimit. E për këtë shkak, dëshiroj që ta gërshetoj këtu edhe çështjen e gojës dhe dërtit që duhet ta kemi
për pranimin e agjerimit tonë. Padyshim që Allah Azza wa Jalla është shumë bujor dhe e pranon çdo vepër të mirë që kryhet me sinqeritet. Dhe ne shpresojmë që kemi bërë agjerimin me sinqeritet. Por duhet që të na shoqërojë zemrën një dozë caktuar e kujdesit, mos tome frikës për mos pranim, e kujdesit që ai kemi bu ashtu siç duhet agjerimin. Ai kemi fal namazin ashtu siç duhet. Për këtë shkak besimtari e shfrytëzon tash momentin dhe i drejtohet Allahut Azza wa Jalla. I ngrit duart e tij para se ta ngris dorën me kap një hurme dhe një gotë ujë, i ngrit duart tek Allahu Azza wa Jalla. Thot o Zot, për hir të ndën, unë e bona këtë muaj për plot adhurime. Dobësia padyshim ishte pjesë e pandashme e imja. Ti je i plotë që pranon dhe i fal dobësit dhe i anashkalon të metat. Prano ma agjerimin, prano ma adhurimin, prano ma namazin dhe kështu me radhë. Ta dëshmojmë edhe njëherë që e kemi gojlë edhe dërt pranimin. Pasoj të gëzohemi. Pasoj të gëzohemi sepse besimtari i cili ka arrit me adhuru Allah në Zogjel e meriton një gëzim dhe e meriton një, po thëmë kushtimisht, një farë gostije sepse ka dëshmu, ka dëshmëri për një pun të madhe e që shpërblimin real të soj edhe atë gëzimin real e marrim kur e takojmë Allahun subhanahu wa taala. Nuk e dim. Ja, nuk e dim, po ne shpresojmë. Zoti e ka lënë ekskluziv. Presim me ëndje e presim atë ditë kur do ta marrim atë shpërblim dhe do ta takojmë Allahun azza wa jall, atë do të gëzohemi me një gëzim tjetër që është gëzim real, pas të cilit nuk ka më dështim dhe pikëllim dhe mërzi dhe brenga. Në çonit me kësaj bote ne dim se çdo gëzim ka mundësi që të pasohet edhe me diçka nga një fatkeqësi dhe kështu me radhë, por tek Allahu Azza wa Jalla kur e marrim shpërblimin, pas ti nuk ka mu brenga. Po pra, mirë, tashmë kanë filluar të vinë telefonata që do të i mirëpresim, kemi telefonatën e parë, alo? Alo, të alikim. Aleikum selam. Në koni vinë në rogjën. Po? Në në që ora 5 në omër në sëfirë. Po? A vinë në rëndoni? Në ora 5? Po, a vinë në rëndoni e ju. E qartë është pyetja, faleminderit. Kemi një tjetër telefonat, alo? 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 Unone? Alo? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. I kam dhe pyetje për Hoxhën. Po? Ja vëroj Ramazanin, shëqër që i kretëm, me të mire, inshallah. Zotin e bal ka bol. Amin. Po i kam dëllutje për dëllutje me vetë, Hoxhën. Mm-hmm. I kam dhe antarë të dektë. Cëllat lutje janë arabishtë, kullu vallaj në di, edhe elhamin për di, edhe nata i natë. Po këtu, Allah me sali Allah, dhe Allah me barik Allah, a banë për dhekë në më lutë. E qartë, është pyetja, falënderit. Allah i shpërblet edhe juve që keni bënë mund që një mujdit, na keni ngu neve këto. Zoti na i bënë kabull Ramazanin, urime dhe festa Bajramit. Faleminderit. Shumë faleminderit, urime edhe juve. Ditën e mirë. Bashkë bisedimi me shikuesit tanë, gjithësësi. Ishte shikuesi që pyet në ora 5 të mëngjesit ka ngrënë syfyrë. Mm-hmm. Ashtë në regullë kjo ditë agjërimi? Ajo që dihet është se ka orar kur fillohet agjërimi dhe kur përfundat. Thë ndryshe edhe është një limit i caktuar pas përëndimi dili diri kur kemi të drejt të ushqehemi. Mm-hmm. Dhe thot diri aty kur edimni që është imsaku. Pa. Diri në ato momente kemi drejt që të ushqehemi, pas saj hën një periull që tash është çështja e ushqimit është endaluar, dhe nuk kemi drejt që të konsumojmë diçka nga ushqimi. Por dietarët e përmendin një rast përjashtimi. Dhe thonë nëse njeri ju zgjohët një kohë të imsakut, kohë të syfyri që i themi një. Dhe ende nuk është e qartë për te se a ka hy sabahu, apo është ende kohë e syfyrit. Për shembul, në ora 4, po marë hipotetikisht, shto, në ora 4 është imsaku. Zgjohët në 4 e 5, nuk edin a ka përfundu apo ju, dhe e me rëpin një gotë ujë, djetarët thonë, agjerimit i është i sakt, sepse ende nuk kish alamete, shenja, që të regojnë se ka hy sabahu, dhe qështja e këti personi ishte në dyshim. Atëherë, dyshimi nuk e rënën në diçka që është e sigurt. E sigurt është që jemi natë, ende.
Nësa në ora 5... Si fyrin, sot e kishim në 3:35. Në ora 5, është, do thot, e ka shty shumë, e ka te i kalu gjdo për mas. Për këtë shkak, nëse ka ngrën, me, po thëmë kështemisht, pavedije, a i duhet gjithësht të agjerej këtë dit, po s'po ku shpëtën nga mkati, gjunah nuk merë. Ndërsa nëse e ka dit që në 3:35 është melon, pastaj është që dhe ka thonë, më ka ik një orë, po s'prish pun, edhe mas një orë e gjysë po ha dhe po pi, atëherë, kjo me vedije, kjo duhet gjithësit ta bëj kaza dit, por dhe ka mëkat që duhet penduhet për te. Lutje për të vdekurit, dhe qka themja, bënd themja dhe salavatet në këtë rast i përmendi? Po, lutjet për të vdekurin nuk kufizohen në ato surët të Kurani që u përmendit. Fillimisht, lutja qka është, unë e dëshiraj që të bëj dua për diken, që Allahu i madhreshëm, të barek e o ta'ala, të mëshiraj, të falë, të bëj nga banor të gjenetit, të ruaj nga dënimi varët, të ruaj nga vështërsi dhe ditës gjykimit, të ruaj nga dënimi në gjehenem dhe kështu më radhë. Do të thëtë, qëtë koncept, nëse njëri e shprej me fjallet e ti, thëtë o zëtë, kështu dhe kështu dhe kështu, që kjo është lutja. Dhe kjo është aja që është e kërkuar. Ndërsa me i këndu Kur'an dhe vdekurit, kjo nuk është lutja, po kjo është një lloj dhurimi i shpërblimit. Unë e përlezoj Kur'an dhe përthëm, o Zot, shpërblimin e surës Kul Huallahu Ahad, që e këndoj une, dhuraja shpirtit të filanët. Këtë shpërblim dërgoj ati. Kjo është një mirësi që jemi duke bërë për shpirtin e filanët, ama nuk është lutje që ne jemi duke kërku ato Allahu Azhujel më shpëtu ose më aletësu. Për çka ka nevoj shumë i vdekurit. Do të thotë, ka mundësi që dikush ka nevoj shumë për falje, dhe për mëshirë, dhe për Allahu Azhujel me alehtësu gjendjen, nësa ti dërgën ati shpërblime hedije, përdo, kushtimisht, ti dërgën ti dhurata. A i nuk ka nevoj në këtë moment për dhurata, a i ka nevoj për diçka tjetër, më esenciale. E mu për këtë shkak, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kur ka tregu në hadithin e vërtet, se çka i arrin të vdekurit, nuk ka thonë arrin shpërblimi Kur'anit, por ka thonë, duaja arrin tek ai. Duaja nuk është leximi këtyre sureve, po duaja është që ti të bësh lutje për te që Allahu Azhujel me ja lehtësu gjendjen, me mëshiru, me fal, me ja te i kalu, më katët, mos me ja logarit, dhe kështu me radhe. Ashtu si din. Ashtu si din. Nuk ka nevoj, esenca është të duat që lutja arabisht. Jo. Esenca lutjes është që me dojnë nga një zemër, me sinceritet të plot, me qatë gjuhën që njëri ka mundësi me artikulu. Si që është hadithi një orë, ku një njëri erdhe të këmuhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, o i dërgu me Allah, po të ndëgjaj ty duke u lutur dhe muadhin, radiallahu anë. Thot, une nuk po di me lutje të thurur a bukur, si kusit të, ato tuat apo të muadhin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e qëfar thuti? Tha, une tham, o Zot, më ruaj nga zgjari gjehenemit dhe më bëj nga banor të gjenit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, edhe ne jemi duke u lut për tu. Wa nahnu hawlaha nudendin. Dendena është përshpëritja e lutjes me Zot ult. Kjo thonë nuk po diun me përshpërit sikur të ashtu mi thur bukur, thallë na rreth sa jemi duke u lut, për çfarë jemi duke përshpërit, do thotë jemi duke lyp xhenet dhe më shpëtu nga zëri xhenamit. Esenca është kjo, që do thotë thurret me atë që njeri e ndjen nga thellësia dhe brëndësia e zemrës së vet. Për këtë shkak, salavatet janë dua për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nëse i këndojmë salavatet, kemi bërë dua për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam që Allahu azza wajel më jep atë pozitën e lartë me mëshiru, dhe ato tjera të cilat dalin nga kuptimet e salavatit. Kur e këndojmë kul huallahu ahad, ne jemi duke fituar për vetë se apo po, se jemi duke lexuar fjalët e Allahut azza wajel, çdo shkruajnë ka 10 deri në 700 deri në aq sa din Allahu azza wajel nga shpërblimi. Ndërsa dëshirojmë ja dhuru shpërblimin e Kur'anit dikujt është çështje diskutabile mes dietarëve, po edhe nëse themi që s'ka të keqë bën, ajo është dhurimi një shpërblimi e nuk është realisht lutje për te. Këto duhet që ta kemi, çdo që ta kemi parasysh. Pa, e qartë, do të vazhdojmë tani, mirpresim telefonatat të tjera, alo? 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 Po? Selam aleikum. Aleikum selam. Përshëndetje prej meje, prej hoxhës. Faleminderit. E kam një pyetje për hoxhën. Çfarë pyetje keni ju? A bën me kompenzu për shembull Ramazanin, thonë të ajteve? Edhe hatmen a bën me knu me Kur'an shqip?
Dhe faleminderit shumë për juve, ishte në mësim shumë i mirë këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Allah ju shpërblet dhe i përhaj ju kuftë të gjithë bajrami. Inshallah Allah i kabull. Amin. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve për telefonatën. Aleikum selam. Marim një tjetër telefonat. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një pyetje për Hoxhën. Po. Para dy jave nëna jem, ka pa ndër diçka që të tira zonin vëgjat e kompte dhe u që hëbë me hazë për i gjumit, ma se syrë, dhe me thonë. Ka pa ndër e zonin, apo? Po, e ka pa vëgjat e kompte ndër dhe e ka po të e tira zonin vëgja. Edhe da ta u qupë me hazë, edhe prej asoj gjitë ta me u shmu, edhe me tha ju ka botë, dhe me tha i kam thonë njësi premoj, po u shmu, që një o nuk ka e të gjiruhe. Mm-hmm. Edhe në kom pas disa e me tyt, po kështë ku mujtë në lidhë, dhe me tha ku ma gjiru në këtë mujtë qajtë Ramazonet, po kom pas probleme shumë e lëks. E se disha apo i në gjuna, me vetën apo bëj se voptë. Që pa gjuna? Kom provu disa e kam një farë bakterje në lëkë, nuk po kam shërën të rejtojna. Gjdo herë jam me i lëqe. Pra kja gjiru edhe duke pas probleme me lukë, apo? Gjdo herë kom pas probleme dhimbje, lëvje. Gjdo herë, edhe pas se fërë këm provuvesh me ujë, këm posë dhimbje të lukët, edhe me se fërë njëjtë në këm posë. E koptuar. Falinderit shumë. Ma shumë këm nejtë veqërata, e kam gjuna që këm nejtë ma shumë veqëratë shkak i lukët. Të dhe ja uroj fejtën e fitër bajramit, alojnë e pranë. Falinderit shumë, amin. Edhe juve gjithashtu. Aleikum selam. Kompenzimin e ditëve të paagjëruara, bën të bëjmë të hënën dhe të ajtën? Po, pa dyshim që kompenzimi i ditëve të humbura, do thot, në Ramazan, për arsye të justifikume, do thot, fetarisht, nuk prish punë që të bëhen tonëve të ajteve, në kohë të vikendit, në kohë të pauzave. Por, ndo njëherë, hoqë, edhe një sëqarim këtu, njerëzit i lidhen edhe me qështjen e sunetit, a bënd të ndërlidhen farzët me sunetit në këtë rast? Jo, do thot, qështja e ndërlidhjes, farzët me sunetit në këtë rast, me që dhe përbendje, hëna ajte. Nuk kam mundësi që të bëhen dy njete, përshkak se në momentin që vije agjerimi obligativ, dita fillon, në më thë si pas asoj që kërkuat që të agjeruat, apo, fillon prej imsakut, li agjimit të vërtit, dhe në përëndim të djelit, apo. Pa. Kjo është një dita agjerimi. Në momentin që kjo mbushet me një adhurem të tilë, qoftë ajo, farz, apo na file, nuk ka mundësi që ti bashkënaqitet në këtë hapsirë dhe një adhurim tjetër. Për këtë shkak, nëse kemi me agjeru obligim, do thonë, agjerim obligativ, në momentin prej imsaku deri në përëndim të dilit, është mbush kjo hapsirë me një agjerim obligativ. Ska mundësi që aty të futet edhe diçka tjetër nga agjerimet vullnetare na file. Për këtë shkak, nuk kemi mundësi që të bëjmë dy njete. Nuk kemi mundësi që të bëjmë dy njete. Por, nëse kam përzgjedhje me agjeru tonën, apo me agjeru të martën, cilën ditë është më mirë me agjeru, pa dyshim që me agjeru tonën është më mirë. Pse? Se e hënja ka dhe motiv shtesë. Në atë ditë ngritëm vepra tona tek Allahu Azza wa Jalla. Apo e të qëllojmë ne agjerushëm. Jemi duke agjeru vullnetar, apo jemi duke agjeru agjerim obligativ. Kryesorja, t'ja qëllojmë saj kemi më shumë shpërblim dhe është më asa. Pra, duke qenë dita e ngritjes së veprave. Po. Mirë, hatme, thot Kurani në Shqip, a mundem me lezimi i Kuranit në Shqip nuk quhet hatme, sepse hatme quhet lezimi i Kuranit nga fillimi deri në mbarim të tij në gjuhën arabe. Kësa i thojnë hatme. Ndërsa në Shqip ti lezon krejt prej fillimit deri në fund, nuk quhet hatme. Nuk quhet shpërblim hatme. Ka. Shpërblim ka, mundësi për meditim ka, mundësi për nxjerrje të mësimeve dhe përfitimeve shumë ka, por nuk quhet hatme në terminologjinë fetare. Ndërsa unë nëse thëm, e buna hatme, edhe e kom përqëtëm e kom vizu prej fillim i dyrë në fund, nuk prish puna, ma mështë mendojmë që është hatme, si kur e hatme ati që e ka lezu arabisht. Jo. Pa, e qartë, nëna thët ka pa një ndër, dhe nga i moment është sëmur dhe nuk ka vazhdu me agjërim. Po, dhe thët, një ezanin që e ka parë duke e thirë hujgja dhe kështë më radhë, dhe thët, një nuk e dim, nuk kemi shumë qasje në kuptimet e asaj që i shohim në ëndra, apo komentimi i ëndrave është një lloj sekreti që na nuk dim për realitetin e tyre. Por në bazë të përshkrimeve, përgjithshme, do thotë ëndra kur
ka të bëj, ose kur ëndra shihet në pjesën e natës, para namazit sabahot, është një ëndër që kërkohet për të komentim. Kur shihet ëndra pas namazit sabahot e tutje, është nga ëndrat që dietarët nuk preferojnë të kërkohet komentim, sepse nuk kanë ndodhur ajo në kohën kur është kohë e gjumit, e kur shpirtat udhtojnë drejt qive. Po ka ndodhur pas saj. Për këtë shkak, nuk e di çfarë komentimi ka kjo ëndër, e zoni, pa dyshim që është shenjë mirë që njëri me pa, madhërimin Allah të zogjel, ndërsa ka pasu me një smundje, nuk besoj që ka ndërlidhje mes asaj dhe smundjes. Kjo ka qenë me caktim të Allah të zogjel, ndërsa ka mundësi ndëgjimi e zonit gjatë ditës, apo lidhja e xherimit se u bë iftari, a u thirrë zonit, dhe kështu më ndikon që njëri të angazhohet me të në gjumë, të shenë ëndër, pastaj ka qenë e caktuar me ndodhë diçka, nuk ndërlidhen kjo me to. Ndërsa vazhdimisht duhet që të insistojmë dhe të dimë se mos ti shikojmë se çka po na del komentim të ëndrave, por të këshyrim vetën tunë se a jemi nga ata që e madhurojmë Allahon, që adhurojmë Allahon, i largohemi ndalesave, i kryjmë obligimet, që kjo është me rëndësi. Nëse jemi të tilë, nuk na dëmton asgjë. Nëse s'jemi të tilë, edhe nëse e sheh të bo hatme arabisht vetën në ëndër, por ti nuk e falë namazin, nuk të kryjmë puna e hatme. Pa, pa. Sot kam pas probleme me lukë dhe vazhdimisht kam agjeru, mos kam bërë gjuna. Do thot problemet të slat janë problemet serioze, shëndetsore, që agjerimi i vështirësën personat në fjallë, apo edhe u avënën shërimin, apo edhe u ashton së mundjen, duhet që të konsultohen me mjek të besushëm, pastaj edhe me hoqë të besushëm, që pastaj të marrë një fetva, një qëndrim fetar, a të vazhduhet, apo të ndërpritet agjerimi. Transmetohet nga Abu Hurajra radhiyallahu anhu, i cili kishte thënë se një njeri i cili e sheh se agjerimi është duke e çu drejt shkatërimit dhe vazhdon të agjëroj, ky është duke bërë një lloj vetvrasjeje. Do thotë ky e din sakt që agjerimi këto erdhën, çfarë thotë populli. Do thotë ky nuk ka mundësi më boll, as nuk mundet me lëviz nga dhani. Namazin s'mund të më çumë fal. Kok dhëmbja e paralizon jetën e tij totalisht. Atëherë ky njeri nuk është i aftë me agjëru. Atë hyn kategorinë atyre që Allah Azogjeli ka amnestu nga agjerimi, s'poku në qatë periud kohore. Pa. Atëherë shkuhet, shkuhet me shpagim, apo me kompenzim, apo me agjerim pas një kohë dhe kështu marot. Për këtë shkak, duhet që ta kuptojmë se në fe, mu në ajetet e agjerimit, mu në ajetet e obligueshmërisë, abdesit, goslë dhe kështu marot, përmend Allah Azogjeli, o ma gjale alejkum fit dini min haraj. Ose, juridu Allah bikum u ljusra, vëla juridu bikum u ljusra. Allah nuk ka bërë në fej vështirësi. Allah dëshirën për juve lehtësim dhe nuk dëshirën vështirësi. Do thotë, nuk janë rastësh këtu ajete pas agjerimit. Nuk janë rastësh këtu ajete pas përpjekjeve caktume që duhet mi bërë njëre qoftë me trup edhe me shpirt, pas taj vije kjo ajete që me të regu se gjithdo sen e ka një kufi. Mos e ngarko vetëm për të imunësis, pas taj që të ketë pasuja të dy feshta apo të shumë feshta. Nuk po them ka hinë mëkat, ka hinë gjuna apo ju, por duhet që ta dimë se fillimisht duhet kemi këtë lloj çasje. Po, fillimisht duhet kemi këtë lloj çasje dhe këtë bashkim mes dy njerëzve të besueshëm, i cili i pari që të tregon për gjendjen reale shëndetësore, edhe për do të thot eventualisht për problemet që ka mundësi mi has në njëri i tillë në sagjeran, pastaj duhet të më konsultuo edhe me një njëri hoq i cili është i besueshëm që tregon se deri në çfarë mose kemi të drejtë ta ngarkojmë veten dhe kur lirohemi nga ajo, pastaj njëri merr vendim për me plotsu apo me ndërprer, për me plotsu apo me ndërprer agjerimin. Jo çdo lloj dhimbje kokës të amnestojnë. Jo çdo lloj dhimbje one kom komën në gips, jo nuk ndërlidhen këto dyja. Por në ka diçka serioze atëherë, fetarisht ka. Dhe në këtë rast në rregull është agjërimi. Agjërimi është në rregull, agjërimi është në rregull. Unë më shumë e pata çosjen për njerëz të cilët e ngarkojnë veten për të imunësisë, duke menduar se nuk ka rrugdalje tjetër. Ju ka rrugdalje tjetër. Dhe njerëzit për shkak të përvojës dhe për shkak të agjërimeve të shumta që kanë bërë më herët e kanë vështirë hoqë që ta ndërprejnë agjërimin në Ramazan. Shumë e kuptuash me kjo se njerëzit të cilët kanë agjëruar, sidomos disa shtyrë mosh kanë agjëruar 20, 30, 50 Ramazana dhe kështu me radhë, ai me prish Ramazanin për të është, po them,
vdekje. Më letë po, është përballimi i smundjes së sa po, prishja, por si pas tyre. Por ne duhet që ta kuptojmë një përgjizim të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thënë hadithin që është në Buhariu, se idha marida al-abdu aw safar, kutiba makani amalu sahihan muqima. Kur njeriu smuret, apo është në udhëtim, i shëndosh shpërblimi plot, sikurse kur ka qenë vendas do i shëndosh. Ka qenë vendas do ka qenë shëndosh. Ka xheru, ka fal namaz vullnetar, smuhet. Apo është në udhëtim caktuar, s'ka mundësi që ti kry ato adhurime, e merr shpërblimin e plot. E merr shpërblimin e plot. Për këtë çka duhet që ta dim se në fe ka rrugdalje, nuk ka vazhdimisht mbyllje, blokada. Ka rrugdalje, por për atë që e meriton. Për atë që e meriton. Po. Dhe thot kam qëndruar shtrir për të kaluar ditën, për shkak të agjerimit nuk, do të thotë agjerimi është në rregull, nuk e dëmton agjerimin nëse njeriu flan pushon ditën apo do thot qëndron shtrirë kështu apo nuk e dëmton agjerimin. Qartë, vazhdojmë tutje, marrim telefonata të tjera. Alo. Alo. Po, noni. Më dishtë më javë hëgjës një pytje. Po. Për vetën, kumë fol të ravidhen shpet, ose di sa që shakon për mi fol. 23 qota, 83 qota. Sa i ke fol? Po. Nga sa rëqate? Nga sa rëqate i ke fol? Por da? Nga sa rëqate të ravi ke fol shpi? 20. E qartë është, pyetja, falimderit. Vazhdoj me një tjetër telefonat. Alo? Alo? Urnoni? Ja, aleke. Aleikum selam. Pari, deshta që përshëndes. Falimderit. Dhe Allah në shpërblef për këto emisione që na keni jep një shumë të mirë në shqipi tona. Edhe gjitha ta hoxalla që kanë qenë musafirë dhe na kanë jep kështiva që në mësu shumë të mësa në të i në Allah i shpërbjev të vata. Amin. Edhe desë të atë të shkogjen, ditët e shëbalit, a duhet të agjerojnë dhe të të rëndë, a përbën me ndërprerje, në ishtu në gjithë ose gjatë shkimurit, edhe a ka në shpërbjev të mësë të vëgjën, moshës në dhe dhe gjatë vitare që kanë agjerojnë në Ramazanit. E qartë, falimderit shumë për telefonatën. Faleminderit nga Eva, urime festa e Fitr Bajramit. Shumë faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Mirë tani, dashur miq, ne do të shkëputemi për pak çaste, më pas rikthehemi për të vazhduar me këtë emision. Mirëkthyer dashur miq, që së bashku me Hoxhën Bajram Karabek, që t'ju mirëpresim edhe më tej përmes emisionit Dritarja e Agjëruesit, mund na telefononi për të bërë pyetje. Dhe tashmë kemi telefonatën e radhës që do ta inkuadrojmë. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë deshta mja bën Hoxhës një pyetje. Po. Jam e martuar që 8 muaj dhe më ka ro Ramazoni por te burri, po të burri thoi nuk pan me agjeru Ramazonin e por, a mon afet jam agjerus. Interesant. Mirë, vazhdojmë tutje me një tjetër telefonat, alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Falë, po, sa me... Alo? Po, çfarë pyetje keni? Ju lutem largo prej televizorit. Lasim vetëm përmes telefonit. A janë përgjithë telefonatat apo nuk? Jo, po dëgjojmë ty, e inkuadrojmë emision, por largo prej televizorit. Fal, po. Unë dashamë një pyetje për janë punon natën. Për? Burri jam, punon natën, se e ka punën me dru, edhe i shohë sytje nuk punët me punu ditër. E kom fjallën në Ramazan. Po? Edhe punon dheri në shufër, pjanë hanë shufër, e falë të bojnë edhe pjanë dheri në ora 4 mas dita. Dhe me thonë, a
i gjinat agjërimi apo jo? E qartë është pyetja, faleminderit. Faleminderit shumë. Kam falë në shtëpi deri në 23 katë teravia, është në rregull. Po, ajo pyetja është pyetje për teravit. Teravit janë namaz vullnetar, që kryhen në netët e Ramazanit. Dhe tani hoqë sikur po vinë ato pyetjet. Kam falë teravi dhe është dita që më nuk ka teravi, po kalkulojnë njerëzit. Do të thotë është namaz natë, që falet pas namazit të jacis. Ka qenë nga tradita pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nga tradita e shokëve të tij që ti ngjallin atë Ramazanit me adhurim. Pastaj këtij namazi ju ka jap një emër, është quajtur më thonë namazi taravive, namazi me pushime. Edhe në rregull është, nuk ka kufizim. Nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka kufizim të namazit të natës. Dhe nga të parët tu nuk ka kufizim të namazit të natës. Ki mundësi që ti falësh taravi 2 rekate, 4 6, 8, 10, 20, dëshirën halë ma shumë, 30 falim, nuk ka kur farë kufizimi, nuk ka kufizim. Për këtë shkak, ke falë 20 shumë në regull ashtë. Qysh falen? Falen, dhe thëtë, namaz, si që e falë namazin e sabahut, si që e falë namazin e jacis, dhe thëtë, është fati haja një sure pasoj, rukuja, sejtja, dhe thëtë, është namaz shumë i rëndëm, nuk ka nej specifik, do thot në formë dhe kështu me radhë, është namaz shumë i rëndëm. Kushdo që ka falë namazin e taravive me ato sure që i ka ditë, e kanë gjallë, do thot Ramazanin me adhurim. Kushdo që i kanë gjallë çdo natë të Ramazanit me adhurim, e ka arrit 100% natën e kadrit dhe ka arrit me bu ibadet adhurim më shumë se 1000 muaj. Pse? Se ne e dim që nata e kadrit është më e vlefshme se sa 1000 muaj. 83 vite e sa. Kush e ka ngjall, qoftë edhe me 2 rekate namaz vullnetar, nafile, taravi, siç do shtuaj. 10-shën e fundit apo krejt Ramazan e ka arrit këtë shpërblim dhe meriton që të gëzohet për të. Ndërsa kufizimi atë 3 rekate, 20 rekate, i kam falë shtëpi, i kam falë xhami, krejt këto janë sanë të cilat kemi mundësi që ne vetë të menaxhojmë dhe nuk humbim fare shpërblim. Pa. Vazhdojmë tutje thotë ditët e Shevalit si me ja xhëru. Me një herë apo kombinim? Ditët e Shevalit, më thotë muaj Shevalit është muaj që e pasën Ramazanin, edhe ai gjithashtu i ka 29 apo 30 dit. Mbrenda këtëre ditve, është e preferuar që të agjerojnë 6 dit. Nuk kemi ndaj rënditje që duhet të ndjekim. Rënditje është që ditën e Bajramit nuk lejot asese që të agjerojnë. Ditën e parë të muaj Shevalit. Pas ditët së dytë e tutje, kemi drejt që të agjërojmë. I agjërojmë 3 ditë radhazi, pastaj 3 tjera. I agjërojmë 5, pastaj 1. Agjërojmë 1, pastaj pushojmë, agjërojmë 1, pastaj... Do të thotë, krejtë mundësit i kemi një ndurë, po thëmë kushtimesht. Vetë një vendosim. Vetë një vendosim. E rëndësishme tjenë brenda muajt. Brenda muajt, Shevalit. Thotë, a kanë shpërblim fëmijët që kanë agjëru? Pa dyshim që fëmijët të cilët kanë agjëru, duhet që shpërblimin përveç që e marrin inshallah tek Allahu Azza wa Jall, ata dhe prindët e tyre, duhet ta marrin edhe një shpërblim në jetën e kësaj bote. Tash të shpejtuam nga prindërit. Dhe kjo këshill për ta. Që fëmia i cili ka agjëru, i cili ka 7 vjet, 8, 9 apo 10 vjet, që nuk ka obligim ende të agjëroj, duhet që të stimulohet, të motivohet, të shpërblet edhe këtu për shkak të sakrificës. Sidomos ata të zot kanë shkuar në shkolla, shumica e shokëve nuk kanë agjëru, e shoqeve nuk kanë agjëru, këta kanë agjëru, ka mundësi në rrethana të caktuara janë di edhe inferior dhe kështu me radhë, por e kanë bënë me një motiv të caktuar. Duhet që ne ti motivojmë të shtyjmë përpara, t'i blejmë nga një dhuratë, një hedije, t'i stimulojmë, padyshim që shpërblimin e agjërimit tyre ata nuk marrin sepse ata janë shpërblim vet, fëmia janë shpërblim, ata nuk kanë as mëkate. Por prindja me shpërblimin. Prindja me shpërblimin. Ndërsa kjo është një investim i mirë për të ardhmen e fëmijës. Dhe këtë Ramazan kemi pas shumë telefonues edhe prej fëmijëve 8 vjeçar, 9 vjeçar, madje edhe 7 vjeçar që kanë agjëruar dhe kanë telefonuar për të pyetur për agjërimin e tyre. Mashallah. Kjo është shumë një paralajmërues shumë i mirë që këta të cilët janë tash agjërues 7, 8, 9 vjeçar, pas 5 viteve bëhen agjërues 15 vjeçar. Pa. Hyn në moshën e pubertetit. Pas një kohë këta janë ata të cilët janë studenta, siç kemi parë, do të thotë në këtë vit ka pas një
një hov të madh të agjërimit edhe tek studentat, tek menza dhe kështu me radhë. Këto janë mubeshirat, këto janë përgëzime që ne neve na i shtojnë edhe më shumë gëzimin kur ndëgjojmë se ka të ri dhe të reja, fëmijë të cilët janë të gatshëm ta adhurojnë Allahun Azza wa Jalla me agjërim. E martuar dhe i pas kanë thënë që nuk duhet të agjëroj Ramazanin e parë te burri. Megjithatë po agjëron. E kjo pyetje interesante për herë të parë po e dëgjoj. Kjo do thotë nuk në aspektin fetar nuk ka kurfar vërtetësi edhe kurfar baze. Dhe çudi që nuk kam dëgjuar në cilat zonë, në cilat treva është kjo traditë. Nuk është traditë saktë. Por shkak se agjërimi nuk ndërlidhet, aje do të të martuar rrisht azi vitin e parë, dhe kështu me radhju, agjerimi është ku e caktume, ki mundësi e fejume, je martume, je me përjashtime, kur është njëri me barra, po diçka caktume, ku përjashtuat, është përqëllim, lejohet që ta prish, për ndryshe, duhet që ta agjerohet, edhe shumë mirë ke vepru që ke agjeru, bile është dashtë këtë pytje me bunë në fillim të Ramazanit, ditë në partë të Ramazanit, që me heke datë në garkesën, se disa njerëz e bajnë në garkesë, thojnë në peshe nusja, re, po agjeran, apo me heke këtë baru duftë në fillim, të Allah që përbleftë të pranu të agjerimin deri sot ditë në fundit, ke agjeru nuk e prish, nuk e ndërprej agjerimin, por heke edhe këtë baru edhe të gjithë tjertë që kanë mundësi të kenë një lëj bot kuptime të tillë, mos të them edhe bestytni, ta largojnë atë, sepse nuk ndërlidhet nusja kur është nusja e re me agjëru, nuk do të thotë që sjell diçka të keqe apo përkundrazi, ajo vetëm se e shton bereqetin e shtëpisë sepse është shtuni antar edhe një agjërus. Po pra, thot burri punon natën deri në syfyr, pastaj flen deri në orën 4 të ditës, është në rregull. Agjerimi është në rregull, edhe e përmendi që e fal namazin sabat, dhe kështu në radhë është në rregull agjerimi, nuk ka ndonjë pengese, për shkak se puna do të thotë është e asaj natyre që dëshiron pasoj me pushun njëri. Po pra. Do të thotë nuk kemi ndonjë pengesë që ti themi agjerimin e ka të pasaktë. Qartë. Vazdojmë tutje, marrim telefonues të tjerë. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. A më bëni pyetje hoxhës? Po. Jam një motër, jetë në Gjermani, e kam një vlo edhe jetë një ashtë në Itali, falë 5 kohë namaz, agjërëm, bë një badet, bë në dhikër, natë, dete, falë edhe namaz natë, po është kështu si tip nervoz. Po so herë që vjenë Kosovë, bëhet nervoz edhe do me thonë gjëra më e vogël e pengën. Me familjarë që ka shtu nuk e ka që mirë, u shkut me ta dhe nuk flet me ta, për shkak se mendoj se i kam bo pa drejtësi. Edhe desha me pyetë se që mundet me posë. Faleminderit shumë. E qartë është, të falenderit edhe juve për telefonatën, do të vazhdojmë marim një tjetër telefonues, alo? Alo, selam, aleikum. Aleikum, selam. Deshta një pyqe për hoqën o e një mesajës. Po? Një pyqe për hoqën është më të pari ora i për Amazonin, që i kemi arritën, pyqe dhe shumë qies, ju edhe na. Falenderit. Pyqe është se zekatin, a muna me pagu në bajramin e, në kur bajram, dhe më thonë. E qartë. E kuptuam, falimderit për telefonatën. Disa edhe mesajën, i lutem. Po, po. Jam një paciente me kemioterapi. Tajtuhem shumë me juzë të bujarë, që fatë ata që kanë agjeru shumë Ramazana, është me dëvërtet shtirë, mësë nga zëru. Vërmeti është ajë që zoti ka dinë zemër sa e ki. E koma zëru, dheri ditën që e komarë, kemi e terapi në kajrave, për shkak të djevënave, në komujtë më. Kurej që tjetë Ramazana, të më vinë e të më plëcohet dëshira, e këta posë një dëshirë të juve, një lutje të bëni për mu. E para, edhe mesajin për gjithë ata që po telefonuim, se diqysh po më duke që e kanë një nëvej në gjenje të frikës, jo tash tyne që kanë terapi dite, onë në mesajin i kom 34 terapi ku marë krejtjen konën, kemi e terapi të rana. Pa. Edhe kërë ardhë koha me a ditë me prish, me dhe të konën shumë shtirë,
sepse kur agjeroj shumë Ramazana e një shumë më do të... Faleminderit shumë për këtë telefonat, ju dëshirojmë shëndet. Selam aleikum, ju uroj të mira, gjithë të muslimanëve ka dhe që janë, Allah i shtoft, i begatoft, e juve, kur mos ju luoj, me që pa fa gjithë më të një të Ramazanin. Ta që të vi në shpinë tame nuk e në rënë kanalin. Ju uroj suksese, shëndet, në bashkë, në familje, në shëshëri, ku dhe që tjeni. Shumë faleminderit për këtë urat. Aleikum selam. Vazhdojmë pra, thot, jetojmë jashtë vendit, vëllai thot nuk flet me familjen, bëhet nervoz dhe kështu me radhë. Sidomos kur vjen në Kosovë. Në përgjithësi, do thot, ne nuk i dim rrethonat që e shoqërojnë atë vëllain e ju, që shkaktoi mu bëhet nervoz dhe kështu me radhë. Por ne e dim një sen, që është, po thom kushtimisht, terapi profetike Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu la taghdab, të mos hidhrohemi, të mos nervozohemi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte thënë njërit nga shokët kur kishte pyet, o i dërguar me Allah, më japni këshill, ç'm bën dobi? Tha, mos u hidhra, mos u nervozo, po them kushtimisht. Tha ja rasulullah diçka tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja përsëriti të njëjtë. Dietarët nga ky hadith çfarë mesazhe marrin? Thonë, çështja se njëri ju mu bo apo mos mu bo nervoz, nuk është edhe shumë dorën e ti. Se ka mundësi, disa rrethona ta imponojnë që ti pa deshje bësh nervoz. Por, çka është e kërkuar? Dhe çka, në çka udhëzon hadithi, mos e vepra atë që vije pas asoj nervoze, pas ati hidhërimi. Do të thotë, mos e vepra atë. Do të thotë, ndodhë në çka e caktuar që nervozuhësht e, ose e filoni. Çka veprojnë të tjerët në këto rrethana, i dhnohen, e ofendojnë njëri tjetrin, i shkëputin lidhjet farefisnore dhe kështu. Ti merre këshillin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mos e veprate. Pra, edhe nëse je në gjendje nervoze, tani mos merr një hap konkret, po. Në të keqën, po të kushtimisht. Por përbije gëlltitat. Siç ka në hadithin e vërtet nga Abdullah ibn Omer radhiyallahu an, "Wa man kadhama ghayza walau shayum dhehu amdah." Ai që e përbin mbledhjen e tij, nervozohet ndaj dikujt, e përbin atë, edhe pse ka mundësi që të hakmirë të them kushtimisht me fjalë, ne le Allahu qalbuhu rajan yawm al-qiyamah. Allahu azza wa jalla japni shpërblim, ja mbush zemrën e tij me shpresë në shpëtim dhe në shpërblim ditën e gjykimit. Pse? Se ky e gëlltiti po them atë nervozën, atë mërzinë e tij, atë të hedhën që e ka, të idhurën që e ka ajo, ai momenti saktum, dhe Allahu azza wa jalla është problem. Për këtë shkak, unë nuk e di çfarë rrethona ka në personin në fjalë, por e di që ati, nëse i shkon kjo këshill, dhe e di se e kërkuar prej ti është në momentin kur nervozohesh, mos merr asnjë hap caktum, mos merr qëndrim ndaj dikujt, mos vepro diçka që shkakton probleme, porçarje, zën kamrana familjes. Por te i kaluat, dhe zaten, njerëzit të cilët mësuan të i kalojnë problemet, nuk balafaqojnë me problemet pa te i kalushu. Ai i cili në problemi më të vogël e konsideron që nuk ka rrugë dalje, ati edhe, po thëmë kushtimisht, maca mja prej rrugën e konsideron problem shumë të madhë, nuk është te i kalushu. Për këtë shkak, duhet që ta menagjojmë vetën, ti menagjojmë ndjenja dhe emocionet tona, ti te i kalojmë problemet pa i bo të mëdhaja, dhe zaten, tu i bu problemet të mdoja, njerëzit jonë të arrit dheri të shkurërzime, dheri të problemet të mdoja, e mos të thëmë se edhe dheri të kacafytje të vrasje dhe kështë më radhë. Ndërso, nëse ai vlo është duke në ndëgju, unë preferoj që ai leti merë disa shkoshe, disa sebebe për me zbut vetën e ti, leti ik balafaqimit me njerëz të cilët e ngacmojnë dhe thotë këte, i ngacmojnë ndjenjat e tij, largohet nga rrethonat në të cilat ky e din se nëse qëndron aty rrethona, aty nuk ka shpëtim, dhe kjo është një farë lloj, do thotë me menaxhu njëri situatën, Pastaj edhe nuk prish punë që njëri me zbut vetën dhe nefsin e tij duke i bërë vetit pak rrokë, duke kënduar vetit Kur'an, duke shkuar mu këshillu me një njeri të dishëm, me një hoxh, me një njeri psikolog apo diçka të tillë, që më jep disa këshilla, disa udhëzime se si me menaxhu dhe me të kalu situatën. Po.
Zekatin thot a bën me dhën për kurban bajram, në ditën e bajramit. Po. Zekati ka dy shtylla, dy, po them kushtimisht, dy bushte kryesore, që nëse plotson ato, obligohet zekati. E para është arritja e kuotës nisabit, që të ketë një pasuri caktuar që shëriatikisht kërkohet, prej asoj pasuri e tjepët zekat, tash duke mos hynë detaje, se besoj që kam full hoxhallart në emisionet ndryshme për te, por është edhe një kusht tjetër që të plotësohet një vet hënur. Do të thotë, nga momenti që e kemi arrit nisabin, kemi arrit një shumë të pasurisë caktuar që kërkohet tjepët prej asoj pasuri e zekat, duhet që të kalej një vet, 12 muaj hënur. Do të thotë, afërsisht një vet djelor pa 10 dit. Apo, ka që është dalimi mes këtyre dy viteve, një vet hënur. Pasi që të kalen ajo, duhet të nxirret zekati dhe tjepët. Kemi arrit, do të thotë, në muajin, po them kushtimisht, në muajin shkurt, e kemi arrit pasurinë e caktuar, deri në muajin shkurt tjetër, apo thënë ndryshe 10 ditë para se të bëhet shkurti tjetër, deri në atë kohë, ne nuk kemi obligim me hap zekat. Deri në atë kohë kemi pasuri ende, nuk ka rënë në nisab, kur vi ajo kohë kemi obligim me hap zekatin. Pa. Nuk ndërlidhet me Ramazan, as me Kurban Bajram, po ndërlidhet me po them kushtimisht me datat caktuara. Kur ke arrit këtë pasuri dhe pas 12 muajve, hënor duhet të japet për asoj pasurie. Dhe nëse rastisht që të jetë për, nëse rastisht për Kurban Bajram, që të jetë për Kurban Bajram, është arrit kjo duhet me jap Kurban Bajram. Shumica e njerëzve, shumica e muslimanëve, për shkak të vlerës Ramazanit, e menaxhojnë situatën që të bije aty në zekati në muajin Ramazan. Do të thotë edhe nëse ka arrit pasuria para Ramazanit, 3 muaj, 4 muaj, jepin zekatën për këta 3-4 muaj, që të bëhen 0-0, kushtë të vëllëm, që pas Ramazanit të arrit startojnë edin Ramazan, Ramazan kanë me jepë zekatën. Dhe kjo është shumë sen i mirë edhe i letë për ta. Dhe po nëse ka arrit pasuria një vetë në Ramazan, na të dëshirojmë tash ju mos të jepim tash në Ramazan, po të jepim dhe një Kurban Bajram. I bie që ta shtyjmë edhe 3 muaj, kjo është, do të thotë, gabim. Sepse është obligu në këtë kohë që ta japësh, atëherë ti duhesh me jap këtë kohë. Sikurse qysh namazin e drekës nuk mundesh me fal pas ikindis, po ka kohën e vet. Apo kur heni ikindia ke namaz tjetër. Po dëshiron tash unë me, domethënë me bëu situatën që gjithmonë namaz ikindis mu taku me filanin, kush të më thon, atëherë në rregull shtyje këtë. Jep tash zekatin deri në Kurban Bajram këta 3 muajve, jep zekatin 3 muajve, pastaj startojnë pe Kurban Bajramit, dheri në Kurban Bajramit tjetër e matë 12 mujë. Do thotë kjo është. Dhe për detaje më shumë mund të konsultojnë po, një po, hoqë drejt për drejt. Ishte shikuesja e cila thotë se kishte vështirë të ndërpresë agjerimin për shkak të kimioterapisë dhe njëkosisht thotë që të lutemi për të dhe të regoj se si njerëzit duhet në një farforme të marrin shembull që agjerimi nuk duhet ndërprehet për çka do. Padyshim, padyshim ishte telefonuesja që Lusë Allah në Zogjel më jep shërim të plot dhe më jam mësu që më agjeru Ramazanat tjerë, po edhe më shpërbly për këtë keqardje që e kishte, që është detyru me prish këtë agjerim. Pa dyshim që unë e vetëm se para disa momenteve përmenda hadithin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se shpërblimin e merr të plot kur detyrohet njëri me prish në kësi rrethana dhe kësi situata, por kjo është një mesazh shumë i madh për gjithë ne se ai që është mësuar me adhuru Allahun azza wajel, ai që ka kriju lidhje caktuara me Allahun azza wajel përmes një ibadeti, përmes një adhurimi, nëse detyrohet me braktis këtë adhurim, këtë ibadet, është shumë ndjenjëra. Kto nuk e kupton vetëm sa që e ka shiju. Po, pra. Nuk e kupton teorikisht këtë, kjo kuptohet praktikisht. Ai që për hir të Allahut azza wajel çdo vet periudha gjata ka bërë një vepër të mirë, detyrohet me ndërprerje, është shumë e rëndë për të. Është shumë e rëndë. Po padyshim që edhe për këtë ndjenjë që e ka persona në fjalë, se i vije rënd me prish agjerimin, me ndërprerje këtë adhurim, këtë ibadet, ka shumë problem ekstra për të. Sepse rrethonat ja kanë imponu, me që thatë nuk është, do thë nuk ka një vetë në shumë komatë, në regullë, në po e prishi, po e kanë di një farlë keqardhja, për këtë keqardhja, pa dushim që në është problem të malë të kallahu, subhanahu wa ta'ala. Mirë, vazhdojmë edhe me dy telefonatët e fundit, ala?
Halo, mirë dita. Mirë dita. Selam aleikum. Aleikum, selam. Ju përshëndes, Allah ju shpërblet, këtë mujtë bekuar që na këtë dhonë këshilla, a gjëru shpër, zotë ju dhonë shpërblem. E kam një pytje për Hoxhën. Po? E kam vajzën 18 vjetë, po lutet pe i veti me mërmërime shumë, kur vetën s'kudzon me nejtë. A bëna e këshilë nështë pak së është të ndygjue, se nësot nuk tutna që më vërën mërmërime a dishka, po veç krizë bërën shumë tutet, duhet me nejtë shumë që pejkurit të mshelë mrena se tutet. E qartë? Një këshilë nga hëgja qa me vepru naj lutja naj qa duhet me di që më ju largu pak. E qartë, e kuptuam, falimderit për telefonat. Allah ju shpërblift. Amin edhe ju. Salam aleikum. Aleikum salam. Vazhdojmë edhe me telefonuesin e fundit, alo? Alo, salam aleikum, besit nga vështaja. Aleikum salam. Unë i kam dy pytje për hoxhën nëse konvënci. Po? Pytja parë është shamull, a lejuat a lejuat në shamull të nana, ose mund shamull për fryti. Të më thonë qëka uja po buk, i këse jetë për këtë. E dyta është, unë që dy vjetë ju martu, po gruja diqa shumë agresive. Po djenë shpej bëhat agresiv me mu, bëhat nervës. Kur është, do më thonë, janë shpije, dikon punë, është e qejtë. Kisha deshtë me vetë, kozën a kime i këshirë. Dhe në këblon vend për qune për doktor, ne për doktor dhe të ozëllote, të otërnitë, po atë e njëta. Se vetë kozën e fa këshirëve, më marron, fa këshirëve. Falimderit. Falimderit, ditën e mirë, selam. Aleikum selam. Frika nga murmurimat, vetimat, si e këshiloni këtë shkuese? Frika nga këtu fenomene, që janë fenomene të natyrshme, që Allahu Azhuxheli i menaxhon dhe i dërkon me mesazhe të caktuara, padyshim që është e natyrshme, nuk është se ju vetëm vajza e juaj që friksohet, po friksohen edhe të rriturit, pa, edhe meshkojt, edhe burat, pse? Sepse është diçka e normale. Por, duhet që të kuptojmë një sen, se menaxhimi i kësaj frike, ja saj momentales, duhet që tjetë në suazat të saj që është e lëgjekshme e kuptushme. Ju, frika nga murmurima, nga vetëtima, me të izolu, me të mbyllë, mu friksu me dalë, me kry nevojat e tua, apo ajë tjetëri me shku në punë, apo ju, sepse nuk ndodh asgjë e mirë, apo e keqe, në këtë kosmos, vetëm se me lejnë Allah të zogjelë. Për këtë shkak, qëfar këshilohemi fetarisht që të veprojmë kur ka vetëti i murmurim, në një është që të ashtojmë përmendjen e Allah të zogjelë. Si shka ardhe në surën Ra'd, nëse bihur Ra'd, u bihamdi ju në me lejket u minë khifete, dhe më thonë me bu këtë lutje, kur ndodh bubulim, vetim dhe kështu me radhë, duhet që ta përmendim Allah në Zogjel, sepse edhe meleket në të moment e përmendim Allah në Zogjel. Jo vetëm që ni friksojme, po edhe meleket që jetujnë në qijet e Allah në Zogjel, edhe ta friksojnë. Duhet që ta madhurojmë Allah në Zogjel, me bo dhikër. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, dhe kështu me radhë. Qështja e dytë, duhet që me njëherë do të të ngjallim ndjenjen e kërkim faljes. Dhikri, edhe kërkim falja istighfari. Sepse, wa ma nur siru bil ajati illa të khuifa, thotë Allah Azhuxhel, gjdo argument që një e dërgojmë, është përqëllim natyra argumenteve friksuese, është vetëm që me ngjall të këni ndjenjen e keqardhjes, kërkim faljes, dhe me ndi vetën se nështë akome në najfaj. Jo që kjo është ndodhë përshka këtuonin, po ti me përmirësu raportet me Allah Azhuxhel, dhe ka njerë ka nevoj që njerit dhe ti tërhiqet vretja, ti ngritet zëri, kushtimisht po them, çajt përmirësohet. Kjo është mesazhi, kjo është ajo që duhet ta bëjmë. Ndërsa a ka nevojë mi qëndru afër, ka nevojë me vetë disu, mi fol, po padyshim. A ka nevojë mi këndu Kur'an, mi bë lutje, po padyshim, që deri sa ta kupton realitetin e saj, por ato që përmenda është bushti dhe mësimi që duhet të nxjerrë. Po. Ka gjëruar thotë nëna, po ka pasur vazhdimisht të vjella për shkak të problemit me luks.
çfarë ka ngrënë, e ka kthy, a është në rregull kjo agjërim? Fillimisht, tonë duhet që ta them të njëjtën që e përmenda më herët, do të thotë nëse ka probleme të tilla, duhet që të konsultohet me njerëz të caktuar, me mjek dhe kështu me radhë, pastaj të dihet se gjendja është që e përballon agjërimin apo nuk e përballon agjërimin. Ndërsa asaj përket të vjellurit, pa dëshirë, nuk e prish agjërimin. Nëse njëri vjell pa dëshirë, do thotë ju me ngacmim vetjak, po pa dëshirë, atëherë agjërimi është i sakt. Agjërimi është i sakt, por është gjendje nevetëritshme dhe e mundimshme që njeriu gjatë agjërimit të ketë vjellje, të ketë, do thotë, kësisane sepse ajo pengon edhe procesin e rëndom të agjërimit. Por këtë çka kish dosht me u konsultu me njerëz saktum. Po nëse ka agjëruar këtë gjendje, inshallah shpresojmë që agjërimin të ketë në rregull, agjërimin të ketë në rregull. Gruaja thot nuk gjen qetësi në shtëpi, një këshill. Do thot këshill për këtë çiftin. Fillimisht duhet që ju të rishikoni raportet e juaja me Allahun Azza wa Jall, pastaj të rishikoni raportet e juaja me vetë. Nuk ka rahati dhe qetësi dhe dashuri, harmoni në një shtëpi, në të cilën i bëhet mëkat Allahut Azza wa Jall ditë dhe natë. Dhe nuk ka rahati dhe harmoni dhe këtu që u përmendat. Me diken i cili është prej mëngjesit dhe deri në mbrëmje, është tu i bëj gjuna Allahut Azza wa Jall. Për këtë shkak, të mos e kërkojmë lumturinë dikun tjetër, por ta kërkojmë lumturinë në përmirësimin raporteve tona me Allahun Azza wa Jall. Nuk ka lumturi me të mirat e botës, dynjes. Lumëturia reale është me atë që buron nga zemra. Aja është imani dhe besimi pastër dhe nënshtrimi ndaj Allahut Azza wa Jall. Për këtë shkak, kur del jashtë shtëpisë, ka mundësi argëtohen njerëzit më shumë. Dhe ka mundësi dëfrehen më shumë dhe mendojnë që kjo është lumëturia. Jo, lumëturia nuk është në dëfrem, në argëtim. Lumëturia nuk arrihet me atë që posedon dorë. Lumëturia buron nga zemra. Për këtë, duhet që të mundohemi të përmirësojmë raportet tona, të zemrave tona me Allahun Azza wa Jall, pastaj kjo të reflektojë në përmirësimin e raporteve tona të ndërsjellta. Për këtë shkak, këshilla është para çdo konsulte me psikolog, mjek, rrugëgjidhës dhe kështu me radhë që ti rishikojmë raportet tona me Allahun Azza wa Jall. Nëse ato janë mirë, të gjitha kanë me qenë mirë. Nëse aty ka tmeta, ngjecje, atëherë ato tjera do të vinë. Edhe do të vështirësohet gjendja edhe më shumë. Pra, hoqë falenderit shumë që ishit sot me ne në këtë emision përmbylljes. Shumë ju falenderoj dhe lutem Allahun Azza wa Jall për juve dhe për stafin e juaj dhe për kanalin e juaj, gjithmonë sukses dhe bereqet. Amin. Dhe dashur miq, kështu kemi arritur edhe në fund të këtij edicioni të fundit sa i përket emisionit Dritarja e Agjëruesit. Ju falenderojmë shumë që keni qëndruar vazhdimisht me ne gjatë gjithë muajit bekuar të Ramazanit. Zoti pranoj çdo punë të mirë që keni bërë gjatë këtij muaji. Do të takohemi ne inshallah emisioneve të tjera deri atëherë, mirëmbrëmje dhe selam aleikum.